Ja ku e ketë keqen e madhe. Këtë që unë jam duke të thënë korrupsioni. Fal, është vazhdimësia e saj përpara doktor. E ka sankcionuar doktorin për korrupsion madhor. Tashi, zoti Muça. Çështja është, unë shkoj. Elefanti është në dhomën e korrupsionit. Por kemi aty zgjidhje të problemi këtu korrupsioni, nuk e mohoj unë. Por reagimi aty është për tjetër gjë, që ka korrupsion deri në fyt këtu e dimne. Po jo, s'është puna thjesht ta dim. Duhet edhe ta luftosh, se thot lufta. E po nuk e lufton dot ai që është i sankcionuar. Nuk thot dieni. Për krim dhe korrupsion. Ja, hajde ta bëjmë net pest. Hajde mlidhemi bashkë. Jemi net dakord. Na le doktorin. Jo më. Po çu le. Hajde pra, ideologji ta. Na ka marrë me drejt. Hajde mos ta bëjmë bashkë. Hajde ta bëjmë bashkë. Po si mor të të bëjmë partidhën e me lumë? Hajde ta bëjmë bashkë. Si ta bëjmë o doktor? Atëhere, këtu, kjo e kjo ide. Bashkoj dhe në gjithë. Hajde, hajde. Dhe faktorit në rëndarë që duham, zduham në është i rëndësishëm, unë jam me ju, se sot ka dhe lëvizje botërore që